Era da boba. Hajde, bo. Shpende. Po bojmë fort mirë që po shkojmë të zënune. Po, vëlla. Edhe në shta se kanë të shkërkanë ato. Hajde, jetëm e më zvënuam. Hajde. Pove bobën që shish. Mirë, tha thuj James haliminerës për krejt. Edhe tha thuj që Doni nuk lik shtuhet. Jo, jo, Doni i furt është taj. Kismet, shumë shpet ka me dol për i burgu. Ti më gëzove, o basi James. Me bocin, hajde. A i bim gnesa? Po jo pra shpem që këne i kem rrët gjithë na? Po, unë e kur po shkoj për i bi që sajt edhe po zatejti ma pak njerë dhullës. Ani, hajde ka tushti, hajde. Qështu shpend qështu kalëzuva, që të lofe krejt i nëruva me gjimën. Halla bre, njëri interesant o zgjizuva. Thank you.
Besë. Gjohë ku pëm ngrijet në damor, kur pëm bjerë menë që ti nuk je më në këtë botë. Pse besë e bone këto? Unë kom kujtu që për dashni duhet me luftu, jo mu dorzu. Ti ike. Për mu më ke lanë me mërzin e malin, për ty sot këm jetë mërnu. Ah, Zotë. So shumë pëllim ka dashnia. Atë sa frimën të anol. E nuk don me ditë për kur gjithë tjetër. Se cilja di që po kalon, për e kuptej sa shumë të pas kam dasht. Kam jetu të një jetër me fjallët e tona, me ftyrën tane e parasyve të me. Fjalla jeme dhanën gjithëmon ka me majt emrin tënë. Besa. Së kaj? Gjolli në mes. Që sa dit jem shilë mrena, e nuk pëdel për joshta. Puna krej që ka mu me bo për të, është mu lut për shpirtin e saj. Zotin a pranën lutje të obir. Punon. Ditë e natë, po menoj e po lutna për ta. Qashtë të gjalli jem. Se mërzia njërit jahan ymrin ka daldole. Ti e drita syve ton. Mos na i qarro sytë, oso këllë. Nën, jo pa që gjithmonë. Edhe pse kjo jetë, shumë e ranë ka me kam për mu, po duhet me vazhdu. Po dalë pak për jashtë. E, vladit nënës. Shpirti nonës. Shpend? O, Shpend? A je që atje? Hop. A je lull? Jo, pop. Dule pak jashta? Laj, dule a shmenë se... Për shahonën fërë të mërzit shpirtin më këfuti. Po, la, pop. Fërë të shka mërzitet. Edhe s'ka faj për shmenë. Se kish pas zetat motrën e vetë në të fardaki ku të ligë është. Ju ka po marak, pop. Qysh nuk mujt amin e mu, po thët besës kur gjo. Edhe, tash, të dy prindi kanë mejtë vetë. Nashta, ma mirë se e ka gjithë kjo edhe e ka po që si shkanë rru jetë. Se krejt jetë e një kishë mejtë marak tani me ditë. Shumë ka po sjef me morë dhe besën këtu. Edhe, ka mojtë i mytë këgja shumë. Po tash, ju ka pikë në kryje, po thëtë, zdi që shdo mi dollë për para, dhe të sfatime e sokullit. Po shpendë. Qa mi ba saj që jo deke o shku, se këta që jenë shnësh e mirë, është po mërzitit për tani. Për sa bab mirë e ki. Veq edhe sokullis tash, ka njës më këfjellë me harruat mërzit që ka posë. Mirë ka posë. Mirë ka posë e mërzia veç muje bjenë, kur gjëtë mirë tjetër, heq. La bab, kur, asë në menë nuk më ka shku që vjenë puna dhe rishtu. Besa me të thonë drejt ka një herë o shpend, ka menu që ka më ardhë puna të ishitu. Se Zenoni nuk ka pas marrë kur farë mësimi, heq atë herë e pejte e dhe i mënës. Dhe, mësim nuk ka marrë veç, ta shpo këqyrë me hinë dhe e për zgjalli. E jo që besa. Krejt jeta ka mi shku me barën e fajtë mi shpinë. Nësë kofë shanil kur t'inë. Lahi Lezëdi,
Pibrët e doni, qaj kish hollet. Po po kesh, meson aty nuk hina. Masi hine e djoli ti. Po mirë, thanë është mirë. E, a thua pel sheshin? E, mëre peq. Ku jam sën gjema, e qkyn? Vol, ha, bila që ashtu është. Ta ishë që të kejmë gjemë, valoj. Fort po ma mërmenja që shpet kanë me këshu. Ty, bezët ni, unë po menaj se pa hake kanë mojnë njëri tash. Bash pa kur gjo, nuk të monë kërkush. Po ti, thuj shqyqyr që o gjema, e ja gjonë dërmonin se cilës punë. Që bisa që ashtu zët njën. Po që bisa. Allah i le beq. Qaj zene i rea o konë më kënej. Pu. Pu, konë zët një. Po ti kemë zonë këtu ditë me punë, e zbona zonë heq. Kom që e fejerë muzatejt me tonë. Pa qa ki muzatejt për zët një. Pa i fogara di bit dës. Pine dhe zopi. A, mos të falë ashtu. Se dhe ato zotë e ka folë. Edhe ti kur jo ordhë, qashtu e konë. Po ty be qashtu zët një. E, po pra. Këshyre ta shqyre. Këmi ishtë barë, gjë me dënë për punën. A, po për qëta, gjithë ku më thonë edhe thonë, një jetë bështë ta kam, po që visë. Po du me të vetë edhe diqka bishë, veç më smjo ja fjallë velak. Jo, bre zëti, veç qka dushë. Sot e zate e ta zemin e përishve. Aha. A, ta diqka? Po më do këtë po t'eshe diqka për këtë punti. Po, zëtni. Unë jëmë kuadit këtu në qajtëvore. Edhe ka pos pëllot më shteri këtu, kur... Beq! Bërni se lomë gjemës. Thuj ka thonë a zemi rri gati këti klyshi se janë nuk t'i kush vërtë. E mërë vesh! Këtë thik, me siguri e njeti. Beq! Të në kjo punë ka bëha ki? E ti më nuk më ke kalzu kur gjonë? A petë ke njës me ndorë për fjallëve? Pa jo, bre zotni. Po na la me skenerin. A i vetë ty me të kalzu. Po skeneri është ta gjami, halo. Ti o dosh me më kalzu. Valoj, zotni, unë i besrova skeneri. Po që da ku më ne shlirë. Nuk keni fajo, jo. Kom fajo në që po ju lëshojnë diskin të gotë. Taher, që o bomën e kështu me ty, që sa dit nuk po jep qere, as laf nuk po bon. Besa, bashka njëherë po menej se mu kanë mytë gjemit në deti. E vala bol keq ka ka bo. Ti e temeli shpis. E në kohë se li kështu është edhe ti, qka do mu bomën e ive. E qka me bomën o i gru? Na ke e ranë kjo punë. Po më në dhonë nga i reto ata herë, qysh na ke dhonë gjithmonë. Po ti gjekonë gjithë si kur ata lisat e fort që nuk ja kalon shaj as shiju as brishni. Deka asoj qike është kam banë me menue shumë. Po ti nuk i kur farfoje. Boba i vete pos në qofë. E tanë tu ja gju në fojë njëni tjetrit, tani po na bojnë vaki që to punë të rana. Ta unë kena fajnë këtë punë, dikush ma shumë e dikush ma pak. Se mi pas qelë ta unë sytë, nuk ishë bon punë qështu. U bota është kjo punë, po që kam i bozuje shkreti u djek zemra për të njëtën. A zënuni nuk ka pas qef mu bo kjo punë, oj grue, po u bota është. Po.
Ju burra gjithmonë ja keni dhon krahën ma shumë njani tjetrit. Grue. E di ta herë, që nuk më takon më më përzim punë t'juve. Po qka me bo ka njëherë njëri nuk po mundet me majtë vetën. Po a di qka, që shkojmë të azimi se ish ardhë hana? A mërzit ma dhe ka ata shana. Shko thirë dhe Sokolin e shkojnë a bashkë. Edhe një, amanit koftë, mos u mërzit në rësytë saj. Vallahi ish Allah muj me majtë vetën. Se ko Gjafort jenë pas bo marak në qikë. E di, po hana ta shka nevoj për gajret, e jo për mërzi. E, Sadike, Sadike, po mërë mali me pave, Sadike, ku po jeti? Valoj, s'po më mërë me anja heq, po... Nëjse, atë që po të besaj. E, moj Sadike, ti po kujton që Milan po rren. Ali s'far në une po menon që na di po jena shumë dosta mira. E, unë po menoj ka njerë qashtu po, ka njerë... Po nëjse, që shkallove në pushime. Ma kaki odë, moj Sadike, boga ti. Shpia po ka 100 puna. Puna ata, puna këta. Ali, kom konja 2-3 ditë ta më gore u Beograd. A, në shihet ma, va? A, moj Sadike... Gjina ku po jeton unë e Letibre? Ali dërgjava po ka pun, po duhet me kri qëta puna. E ma shtatu. Mirë jemi edhe na këtu, o Milan, mirë. Qa po ka reja Sadike kësa dhe? Fëllaj kur gjithë diqka interesant. Qajo Ramadana, a ka fol diqka? Kur gjithë heq, veç ato fjallë të fillimit. Ma kur gjithë heq. E ti, Sadike, pse s'po shkon mi allon do stupca sa saj në Ramadana? Pa jun po menaj, bre Milan, se balik e lon ti stupca. Nëjse, nëjse, po këqiri ma vonun. Qa jo Gjema, a ka kon këtu, a ka ardh? Po, kon Gjema, kon. Svarno, a qa ka thon moj drugar Gjema? Tha Ramadanin qëni, se me kon që kish dit diqka, dheri tash kish kalzue. Sadike, un po kalzon diqka ti. Unë po kam ma shumë dosë qata Gjema se ti. Ti nashta nuk po pëlqen që kjo. E di jo, Milan, e di. Vesh më sarë se... Edho në kam Gjeme në dosë. Se në gjë mama ti se ti. Sadike ti po je shumë meqma. Ali, kohet e fundit po je shumë ma shumë meqme. Unë vesh po kalë zhej që shashtë. Dobro, dobro, Sadike. A qish po thot ti, qa me bo me qajo Ramadan? Milan... Ti je shefi, unë veç për i presë urnat. Bravo, Sadike, qitash po pëlqen shumë. Qikjo mu po kalzon që na nuk po jena samo kolega, na po jena dhe dosta. Dalo! E, moj Sadike. Ajde, živjeli! Oj, motër! Drit! Po falë bre një fjallë dreshët e angshën. Po funi furt ma të nga të gjimë mu se besën. Ti asoj më zgudza emrën mja për men. Që? Kush jetë emrën më në thonë kështë? Që zdi së herje të mu drejtu kështë? I verdh i kam dokësh, apo mërë vesh, i verdh! Punë e modhe. Unë ashtë të kështu e më konë të menu, vesh me morë për dhe dita qiken. Por e notit bire të ahirit. Hela, pete e kësha lëshu. S'kësha mujtë mi dëru në fjallë të hodhët.
Qka po thumër gjarpën? Qka i të thonë o katel? O zët, a je kun me një këtë djallin e James qfar dzeri pe i gojo të qitë? Pshere mre meqken se bot kukote. Je bosi ato shpend keqet që din vesh me vajtu. Unë gëmi që po thëmë, shpejt ku me ta maru ku loqin. Shtatë cëp ka tu në larkë me qu. Je mre e bos kreja qike e zënunit e para atune. Sa djen boba të kalzejnë e ty. Drejt, dhe jashtë! Kush i mërë ty? Kush i ti që po të me hup, më të rëndonë e shtatë cëpë këtu në lakë? Kush i mërë ty? Që dërën me për këtu në maqet foqën e zëjtë? Kupo! Kush i ti? U këndosht... Kush i ti? Më s'falj ma! Bob! Më s'falj ma! Jasë! Bob! O, Bob, shu! Hup, dhe për jashtë! Gjolli nanës. A pas ke dola? Po nan, dola pak. Edhe pse nuk kam kur far qefi, kur far vullneti, po hatër ju dola. Së kaj. Nana, dhe me thonë të qka. Fal nan. Në kiti jetë ki më provu me ditë mire, ditë këshilla. Ki me provu gëzimin e idhnimin. Dos me në diket. Se se cili për neve ka me ka përsyne për to. Ose në kofë se e ka ymrin, ka me ka përsyqa ne. E pra, duhet me ka një gachën për gjithë shka. Edhe në i kam hum njerës të ma dashtën. I kam hum prit. E kanë hum vlon. Edhe në fillim kam thonë, s'ka me mujtë me rënu pa ta. Po deka nuk po të vike për avakti. Pa thonë i lume i zatë. E jeta vazhdoj deri tash. E tash, ditë e natë po lutë na për shnetën tunë e për jetën tunë. E pra, edhe ty po të thamë, këqërë për para djalli e, vazhdoj e jetër, këse edhe në edhe ta hiri sytë në ty i kemë, ti e gëzimi jonë, i e jeta jonë. Faleminderit mamë për këto fjallë kashtë mira. Një fjallë për të thëmë. Ka më mënu kërë mësë më ju mërzitë. O, djallë. Hajde tash se po shkujna me ta hirin të azimi. Se i shardhe dhe hona. Po, vëlla, po shkojmë. Kujtë mësë i po që a bërgjë, hanës i kam bërgjë. Ka bo kreqë që ka mujtë. Për mua dhe për... Tash aja në ko veç nejde. Se pesi orën që të familje kur një fjallë të keqës ja kemi një, asë ja kemi posë. Gjithë mu në ka doshtë dhe në ka nërru. Unë e motër nuk kam, po hanën gjithë mu në këm doshtë si motër. Hajde ta shkujmë, se ta hiri po në apretë dhe barë. Hajde në. Hajde tjolle. Han, më i bie fisit. Farë mi gjate. Ashtë zërë sot me gjithë fjallë, me thonë ata që duhet. Po një adije, se tonë, qka jemi këtu?
kena me marrë ka pak mërzit e ti. E me ta letu mërzi. E dimi që ta herë. Panik njerë spliruve. Ju një familje me dytë. E ju po që gjithë morë. But... Honë është ka që mesme sa me kuptu se shumë gjona ndodhen pa dëshirën edhe pa vëllënetin tonë. Azen, kërkush nuk ka deshtë mu bo kjo punë, po u bo. Honë, ti tash duhet sa ma pak me umërësit. E kur që është ti minjet, edhe na kena ma konë. Zemrë ma ka dohë që të dy familje thona me forcu misin ma shumë, po... Oj, grue. Lemi që të herë. Osi fol dotës, mire ko dotë. Ta shqip përshu dhe sukullin të, veç ma shumë për fajsoj vitë. Që nuk muja vipo bashkë me mutrën. E ty fajnë mujtë dotë, to njëtë e ka mund për cilë. Po jo i qika jam jo. Ti nuk i faj kur gjë. Ti bëllë ke boj e munu shumë. Po të na halon me e furtë se besa e se doja është fjole e burrave, zakone e kanuni. Fatime, nuk është veni, as nuk është koha me i furtë që të fjole. But, ne jemi një familje e këto lafe munën mu bo. Fatime, po tash s'ka dhe që flasim, është vonë, ka kaluam. E sa ma shumë e rejim atë hekërt në dzitë, pes e shtramoj, e prishim. Honë, motra jem. Po do edhe në t'i thonë do fjallë. Falë së falë, këtë nga. Ta dishë, se sa ma shumë bën gajre te, aq ma shumë bëj gajre tonë. Besa o konë motra jote. Po sot e kom shpirtin trup tem, ajo kom e ka nusja jam. Falë njërë, Sukar. Ti për mu, gjithë mu kem e ka vlovje. Edhe diçka po du me thonë, masi jem kretë këtu. Tash masi nuk o besa, zemra eme nuk ka dhe më përkërkon. Puna e morë, Bec. Agim, a din që am ka shku menja? O, Bec, ti kur gjo me që nuk menon. Po hajde, shkrepe. Po të shosë në qajtë ure i të orë kodë gjash pesh. Jam është të të konë qojnë, ose jetë orët për najpun. Dorën zemër, ti e bon qajnë matë mirë se Ramadani. Zemët li. Ta shke vullë mirë, halot kuftë. Vëtë sot ka marrë me punë, nuk ka marrë me qepë. Qëfar punën qajturë dhe demë? Kam punë me gjemën. Du me taku sot gjithë qyshë. E pse vajnë ki? Ani kështë nuk për di. Po ti folë agim, folë se ka tërë një farë pune. Ti kalëzëm njëherë pse, edhe në të kalëzëj, a mund e pregjimin a ju. Po du me ditë pse djali ti do është me mërathit mas shpines. Edhe tjetra pse gjema nuk u mërzit asë një fije për këtë punë.
As nuk erdh vet dhe i të shpia jame me bollaf. As nuk e qoj një njeri në ardhe i të unë me bollaf. A di shka kim? Po ta qenë bejt që a një qaj to zëtë marokët. Gogi, pje që ojnë, e lisët më se vetë gjimin heqë. Që agim që ojnë, e të faqë vëmë mirë. E pse mos me vetë veç, që sa ditë jam të pritë e shpia jeme, kërkush nuk erdhë bile ditë e dira. Po agim, më mëngu mu, mu mëngu. E këshillau këtë punë kërejtësët. A i gjema se dhe ka morë vesh. Ty më bo, dzejen. Po thua beq, këtë punë skeneri nuk e ka bo me izën e gjemes, ha? A i agim hajgari të bo, ha? Po ku me erë gjema me ty, o agim? Po i qimë punë më të mesh, miko. Qe? Nos t'kof marë gjema, është marë gjalli i ti. Po nese, sot po të ngaj beq. Vesh nuk o me qitë këtë punë në harris. Që besa dhe ti me harru, a zemi nuk harrën. Po a i mënzi nuk a prit me orë shtekja farë punë. Pse kishe? Që pse kishe? Po agim, berisht, ta shkëshyrin me bo punën tone, baraz me rejtë skenerit. Po që besa? Baraz? Qysh baraz o besh? Po e ka dosh me mra thik mas shpine, o besh. Thik mas shpine. Jo, bragim. Nuk besoj. Paj, nuk është baj qa që budol që... Neshe, neshe. Kjo tybe nuk o pune jam ja. As që po du me shku ma nejbile. Po... Vete batin a zemos besosh. Sadek, do dit, sa për kërësit këtë dhira e burgut, men jam shkike për dy sene. Për çka ashtu, Oda? Ose me mbon pytje, e me mërë nëjë stëpës, ose o thesha ju ka mush menin, ashtë e po më qëllin. E, tash, çka po menin? Tash e mbon jajtë. Ani mas e po është djollin. Po valove, 5 porë nuk jepi mo bashkë për kërgjohë. Lej fjollët, dohet me orë se Milani po ka qefë me të po. Të kalëzëve në Sadeke. Jë më rejzë mo. Nuk ma lenë mo as fjolla e as kërgjohëve. Pse vredan po fletë? Mas falë, mas banëzon se jenë dolojmet mira për ty. Sadeke, unë pe Milanit nuk presë mirë kërë. Këm pas mojë të mytë në gjemen, edhe në ty. Bile gjema që besa havali këpë, se më nu me asë që ka pas mundësi. Po ti nuk e bo kërgjo. Masi nuk jenë venin tem, ti fojlë që ka të dush. Ka lajesh me hjek fojnë për vete, vësa dek. Ramadan, mi këqyrë hëllë e hëllë, fajturi e ti. Unë nuk jam fajturë. Edhe nga që bëtë thëmë, ki ish kujdes ku të shkësh para Milanit mëse të shëguhen, për të miren tonë e kam se pëmdhimesh. A në bre Sadek, faliminerës që këma dhe të miren. Lej fjallë pëtë thëmë, pak ma vën vjetë marë. Thank you.
Bob. Flajt e hitë së përë. Eh, mërë Bob. Në vend se unë e ty më të vetë, ti bon vetë mu. Shneta jote është ma më rëndësi, djalja. Unë e kumë kalu i kohë, që shë kumë kalu. E këtu e kënej, sa të mje pajnaltë. Po, jam ka menoj që do ditë me bo lafë me ty diqka. Fol, Bob, se dhone ka me fol diqka me ty. E di se nuk jem sel mirë me ty, djalja. Bob, nuk ka rënsi kjo punë njëherë. Për mu ka rënsi të madhe, Bili. Se kjo punë është kam rënë si një gurë mullinin qafë. E di se ta ku më thuj zemrën. Ma van halal, djali. Pra një adi, se qatë ditë që e ku marrë vesh, që ke bon fjallë me djalin e gjemës për qikë dzenunit, e ku më ditë se gjallë gjema, nuk ka me lonë qatë qikë, mu bon nëmë se jutja. Bob, unë ta ku mboha male. E ti që ku mga bo, edhe shumë puni ku mboha, pa me në mirë. E ti që të ku mërzitë. I lanë të ashtana këtu. Folë që ka deshte me më thonë. Po, babe. Do shta me të kalzo që kom vendos me shku ushtarë. Ushtarë? Po, po. E pat laf shpend i ditë, po për pat vetë ty si shaj sigurët. Po, babe. Kom vendosë. Më ka orë thirja. Po veç, thirja i ka orë dhe shpendit. Jem ka një ditë në shehër me shpendin, në komunë. Unë kom lypë me shku, po shpendin mës me marë. A jështë i mërtumë. Ka nevoj familja për të. Po ku jetu shku djali jem, me dy sytë në balë për shkon gojë tukët. Bob, ti e din që në shtetin kërnojmë, do të më kryu shtria. Nuk ke mund tjetër. Nuk po di që me thonë bërbir, po kjo punë s'po më pëlqenë bashkë heq. Unë e vetë po du një kohë më largu për këtuit. Në shtri mirëna me punë, e harroj shumë qka. Sokar, djali nanës. Mos shka. Ma pas ke nguti, ja. Tahir, kjo është edhe e bladi, ja. Nonë, unë e kom vendosë. Na shta brej shka ma mirë më mshilë do dhete, ta një harë dhe gjithë shka. Jo bre nonë, po nuk jam në një prej ty në që më shefra në përskuta. Po qka bojmë na pa ty jo birë. Po nuk jeni bre vetë. Është migja, shpendi, hana, ajetja. Ko është shpet ka lënë, sa ora këthena. Grue, kyve pas ka vendosë për shku. E pastë shnetën, e kofë ndorët zotit. I shollë, i shollë. Po tjeta burë, du nga tjeta shpend. Po më vjekesh po valojës për të njëhë? Ti nuk umë një mu veç unë ty të një fort mirë. Po, a? Po, valla. Bob e kia zemin e miq Tahirin. Shpije mon dhe me zon. Po më vjekesh që nuk po të njëhë, po s'pas në po korë burë. I kohi tjetëja, ku e ki shpina, kur nëna. He, ma mirë mësë mi ditë i kur në jone. Se po thua shto mëre?
Po se besaj që ti diska në pun. Jo, jo, veç. Mos i po dishe ti për mu, miru ko me ditë edhe une për ty. E, sot kërkush nuk pida fukaren. Veç vlovi dhe tagimi. Mëre, ti po dishe për mu shumë qka? Ajm ka dhon qaj me pis diso her papore. E ka zemrën e modhe. E ju si do njerës. Kush ashtu? E din ti mirë. Ditën e mirë shpen Berisha. Mëre burë, a ki jemen ti a... Dhe të agimin t'kallëzën. Heo? Hajde, qikajem, qikajem, hajde. Falem nes pejteje që hinë e mdove se kështu e mytske njërin. Esa, i rosh pishman që e pështu va. Po pse bre, Bob? Vlo e ki, e masanejna kish dollë foqe e zizë. Këto sene, do të me imenu ti, jone. Edhe ndash me ditë foqe e zizë më ti na ka dollë. Për ditë e ma shumë për shohë, që ti kishe posë drejtë. Mirë që a ke njësë me marrë veshë. Po, mës është pak vonë. Ma mirë vonë se heqë. Nuk mujta me ditë. Qka kishë bosë ke një rikë si rani që ishe idhë nuk atë shumë. Sti bre që i ka jam. Po më duket se krej dujeja dy qush kanë lujtë prej menësh. Pse, kush? Po s'ke një ri. Kishë pas dosht me i rothik. Tjolli Gjaferit. Edhe ato mas shpini bile. Agimi, tha. Jo i shala. Po, aty kesh pas qëllu Azemi, Azemi Bereshve. Edhe kesh pas pështu. Ndurë zote ty be. E kom di që se ko larkë taksiratin këtë djollë. Ko gjama ty pa qupesh. Tjetre non Zenuni. U më shelë mrena s'pa del hiq. I ka ropje shmanë edhe. Besa... Edhe te bashkë me to do të mirë opishman. Po thua dhe unë më bosi Zenunja? Alo, bes! O, hajtë dhe zëmer! Që kërë t'ja dërë si në thanë agimin? Agim? Pije një qaj për mije, se sa t'kun po pare. Kur shë vërga po pare? Po, bes, pa. Kun punu të njëmni, një muva mi hik dhe ple, ja preva dhe drun. Halal t'koftë, o zëmel, që ashtu duhet, me fitu vetë dinarin. E jo, mja kutë sytë qiftit beqës. Qërë mërë vetën të pinë lafift, që? E, Zenel, po thu që ke gjithë puna. Jo, besë jam të të pritale aty me mani mu pak.
Veqa me tani mua. Pse bre Agema, s'po ta mush i synin, a? Jo bre Beq, ti kështu me po nuk duke shkeq. Veq ti ki fort marak, mos me mojt fjallin. Agem, ka erdha zateta shpendin, djallin e Azejmit. Kogja i farmen e modhi mu da. Baja githa kështë s'pot nja. Valla, me siguri nuk t'ka njoft, se nuk ka djallin ma t'mirë se shpendi, heq. Valla, mu nuk më pëlqej, heq. O Beq, që t'naj moqa ta qoja, se me pare po tham, jo pa pare. Që me njerë. Zenel. E, mor Beq. Qëta është bof mirë? Falënderit. Qështu është kur e di që e pagun me vëllnet ta qes? Po që Beq. Falënderit, so Beq. Fatime, a më ju qutë, qëshjeni? Po mirë, e moj hanë mirë. Po qëshjeti? A je mirë? E, moj tatë. E mira e me ka posë. Po qa kishë me bo? Po do të me vazhdu. Qa shtu qika jam? Nuk do të më dorëzu. Shqyqër zoti e ki burin, i ki pren. Po na ki edhe neve. Po i dotë. Shqyqyr, me t'kallëzu di qka do të. E ku më po një anër, bro. Qysh ashtë të i ha? Besën e poshë i do të. Besën? Qysh e bove i ha? Dhe qysh me i do të, ishëm ko bashkë një livadë. Plot lulla, bore e livadë. Unë nga i ke besoj dotë. Keshke, so mojke. Që bëjsh në ato plëk, krejt vol, si kur flamurit. Hajri shumë. A moj dotë, unë ju aprova. Ta shqysh me i motër na, krejt ju kojt për ty, ti po kesh këtë. Pa, hadin që am tha, moj dotë. Moskoni, tha. Mosdeni, tha, lëtë për mu. Një të marra nuk venin ta këto ku jam vishma sho. Sti që i bjemi do të kjo onër. Andra të paska kalzuaj han. Fshita është lët. E mos kojma. Se vi që i bon kesh vetës edhe asojna. E muj do të. Me mujt pa. Dohet han, dohet. Sa i atë pas ka full për krejtja të zdyje. Mos e rëna mash. Shqyrë që t'ka mujtotë. Herë me anë se t'ja shi ashtë. Shqyrë që t'kime dhe na. Ajde, dobro Milica, dobro. Ajde, čujemo se kasnije. Ćao.
Dobro, Ramadane. Ti nuk po do në kalzu kurgja, va? Kalzu, on Milan. Edhe nisi një herë me vetë se fjoll tjera nuk kam. Dobro, dobro, ali. Ti, Ramadane, nuk po je bura mira hiq? E di. Se veçaj që përnën që shdo një jo është burë mirë për juve. E, qka me bat tash me ty, Ramadane? Dërën tonë është. Veç, dhe se ko drejtësi, mu dhe të më qu, se nuk kom kur farfoj. Ramadane, unë po menon që ti po rren, ali unë po kalzoj ty që na po jena bura mira, se ju bura keqa. Po, la që ashtu është. Me mu bile, jeni kalzu shumë burat mirë. Ramadane, këtu po je u stanici, u miliciju. Nuk po je te daja ili u komshiluk. Këtu po vinë që ata njerëza që po bojnë puna keqe. Milan i naša stanica po ka informacija që ti po din kush ka vra našo kolega Zorana. Ane, besaj, tash e kini morë vesh që unë nuk di kur gjo. Edhe unë pomenoj që ti me lëshu me shku të shpia jotja. Që ajo Gjema ka dhonë garancia për ti. Po. Po din shumë për falimin e Gjema, a? Nuk kam ja harru kur. Veç. Edhe unë këm bohë, gja shumë për Gjimin. Tash ma paska këthi argote. Dobro, dobro, Ramadane. Hajdi. Bonu gati edhe sreçno. Han, motra jem. Faleminderit që je. Kemi më kujtu gjithë mund besën. Së koli vla. U dhe marë. Shkofsh e u këthefsh më, shnosh e mirë. Shpan, po. Ditën e mirë. Kujdeso për hanën. E duje si sytë e balit. Sakal, kam e marrë molli për ty. Ruje vetëm, bo. Mirë pofsh. Mirë pofsh. Pacja zem, Sakal. Jo leo me ditë mirë. Nga që pëtë thëtë baci. Atje ku po shkon ti, ka të li farkon si je. Po ti gjithmon kryt nalt, se je shqiptar. Nona, ja. Nuk du më të pasë atë u mërzit, e më të paljat. Ju gjallë e amjo. Nuk o më mërzitë.
Kam u vaj e fort. Kam i maj syt ka dyrt e borët. E kam e të rritë deri sa të këthesh. Bob. E mrit e ditën me po djalin të shku ushtar. Ta dish se kur nuk kam të korit. Sokol, tjetër sa nuk di që kam të mësu. Koftu dhe marë e u kthef faqe bardh. Deri, Bob. Ruju djalje. Ta me ta ditë për falë njësë shumë shtove. Se ke kam plasë, bobo. Mirë ta kësh bo. E ke lypë. Po, a? E ja, anipë, se leshe, bro? Se unë kam zamër, skenar, ju guri si te. Edhe... Mu dhimte, se tani kështë edhe në holë ko... Djali Gjemës e myti vetën për qikë të zënunet. Shesh ka ka me nukje. E mërë, skenar. E di që po të vjezër më në thirë vlo, po... Masë më fështu e jetën, e di që halon dënë. Vesh po të e fjallën, lëpë prej meje që ka dush, unë këmë e bo për ty. Ti me bo të qka për mua? Kor, skenar, kor. Paska morë molli, bre. Për këte molli, këte livave. Për këtë ajrë, që me knallë që më shknit. Dhe që ka parë këftëft. Ku me dita i kanë qitë drutë, mërët mija. E vinë vaporat, mojnane, bregot detit o dile shini mojnona s'qe të mërit Ramadan
A zem. Nuk t'kom prit që zate jetin këtë ven. E bashkë sad. Me sa me të thonë drejten, asun s'kom prit që zate jeti bashkë tu. Që shpë të qëtë pas kanë shu për i burgut. Po vëllat për i burgut, jela. Qa po kësi rana është Ramadan? Mas është të njekush? Me dijet e amjeveq, po sigurohen e mos përna pona i kush. Pse? Valla më razem, stupësin matë madha t'jem rana këm hongur për ty. Aha. E pse ashtu? Po, për një dyfishek që ja pa të fol, dikujnë malë, ko gjama ti. Dan. Në kësë rast është matët burnia. E pro dija zemberisha, Ramadoni asë një fjallë nuk ka fullë për ti. Koha ka me kalëzua Ramadan, a ke fullë, a nuk ke fullë. Pra po më vje mirë që të pas kanë shupë i buhët. Ditën e mirë aposhë. Miso Tahir? A, shpend. Prejto dola? Kesh, ka hëdan pak. Shohna i kana, mshena i kusha, bajna i lafa. Ndo shta je për gud, veç do shta me t'kallzu diçka? Pa jo, bre san për gud qëm, veç thash dale të hupi pak mërzi për shpend, se eron kjo. Miso Tahir? E kom zatejt një unin ka tën, as nuk e dita kushke, as kur se kësha po. E më shpend, pa i në përgut modhe, ka përcejnë shumë njerës. Po qka ka për mu që ditë këtu? Mëre, a jëmë një ufti mu edhe krejt neve si porën e kuqe. Tha jenë në shpije ma dhe me za. E vete për emën? Emëni nuk më kalëzaj, veç që shë mora vesh, ish një farzeneli. Fukare e këpëtish. Kof qaj që e në gjone, nuk është buri keq. Edhe pse senet i ka bëllë hëllë, po... Kush keq për ta, s'ka full. Po nëse kësha po atë njëri kur. Bon e mirë që full është pend. Punë t'jon ka shkojnë halakam. E sot s'po dijet as kush është i mirë, as i keq. E caun. Hani mizataj, rani. Ulla e morë. Beqa! O, beqa, jak sajde! O, këtu jam, zotin, këtu! Do është ta me talon një lem të gëzushëm. Hajde, mare për hajku! Qka është? Për vlu një gjykim qaj taze, se sot po vjen Ramadoni pej burgu.
Aji, zëtni, po që më gëzove, bre! Që bëjë sa bëdë mirë, ko ka bo që pëllë shëjtë? Po kush është taj që bënë mirë gjithë? Që kush është? Po që jemë zëtni, apo kush tjetër? Kur dënë të dinë si dreqitin. Veç për qatë punën që sëmë ke kalzu për skenerin, bëllë keshke bo. O pashani zëtë, zëtni, kur gjo beqa për këtë punë nuk ka faj. Ske një heru me jetë me t'kallëzu. Po, po, veç kur ma ngosht nuk jom konë se atë ditë kur jom zatit me azejmen. Aj t'kallëzaj, a? Që m'kallëzaj? Po ma në zoni kryt e s'desha s'ka mi thonë. Kush për ta në zoni kryt? Azejmi ty me ta në zoni kryt. Lebre zatimi zbaj ka ora, lajt. Po, bërë vallohi, mërë beq. Bashkë qashtu konë. Po, nejse. Shko qëtë maj qaj e bimë qëtë, se dhe Ramadoni vesa s'ka urdhë. Ja shko, va. Lo e te që pa gjurë më sheft. Del, del në ka shburë të asha ftyren. Del se kuj bërës nuk i kam. E që bisa, rastute nuk ta kam bre. Ramadan! O Dan, ku je? O, këtë jam, këtu, këtë jam. Gajet bur. Pse tuk të bejmi? Pse të bejmi? Shtë në ujtë? Që t'ja dur? Qashtu? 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 Dan? Dan? Që në burri fort? Që në? Uj. Uj, a zërë.